periferike dhe që jetojnë me qira ose në çadër ta kalojnë vitin e ri 2020-2021, që të jemi të qartë. Pra 31 dhjetor të këtij viti të jenë në çati, në çatin e re dhe të bëjnë gëzuar në shtëpinë e re. Ky është objektivi. Dhe sigurisht që mbase jo të tërë, por ne besojmë që 4.000 familje pa diskutim do t'jenë në 31 dhjetor në shtëpi. Dhe sigurisht që do të fillojnë të hynë dhe më përpara, po 4.000 do t'jenë pa diskutim. Pastaj është një pjesë tjetër e vogël që mbase mund mbetet edhe për ndonjë muaj tjetër më shumë. Po ne do bëjmë çmos që njëherë gjithë këta që sot i kemi të regjistruar, që kanë aplikuar, janë konfirmuar, janë verifikuar, të hynë në shtëpi. Për sa i përket apartamenteve, duhet pak më shumë kohë, duhet pak më shumë durim, sepse siç e pat dhe nga plani, këtu nuk bëhet fjalë për të riparuar apo për të ndërtuar siç ndërtoheshin më parë. Unë kam ardhur vetë, mbase disa nga ju më kanë takuar ose më kanë parë, qysh në ditët e para mbas tërmetit dhe kemi kaluar te rruga kryesore e Shiagut dhe ato godinat shumë të vjetra faktikisht ishin vërtet keq. Edhe sikur të ishin të riparueshme, nuk mundet dot që t'i lëm fëmijët tan që të rrinë ato shtëpia, edhe sikur mos kishin rrezik shëmbje. Dhe ato të gjitha do të bëhen nga e para dhe do të jenë apartamente të cilat shumica e familjeve që do t'i marrin nuk do t'i blenin dot. Nuk i blenin dot në treg të lirë. Dhe jo vetëm do t'i jenë apartamente që nuk i blenin dot shumica, por do t'i jenë falas. Nuk do paguani asnjë qindar. E tha ministri, dhe kjo është vërtet. Kjo është vërtet. Ky është një program shumë atipik, sepse ne i kemi parë programet e ndërtimit. Italia ka pas shumë tërmete, ju dini shumë mirë se këtu ka shumë lidhje me Italinë për arsyet e migrantëve dhe kështu me radhë. Ka pas shumë tërmete Italia. Që mos themi që në Itali ka sot njerëz akoma në për kabina që presin shpinë e tërmetit që ka rënë para 10 vjetësh. S'po hym kësaj. Por asnjë shtëpi e re në Itali nuk jepet falas. Japin një pjesë parash grant dhurat nga shteti dhe pjesë tjetër është kredi. Por ne do ta bëjmë siç duhet sipas nesh, sepse në fundit nuk mundet dot. Moralisht ju themi, shiko, ju ra juve kjo punë, po ne do ndërtojmë, po juve po ju lëmë një barë që ta keni mendjen të shlyeni kredinë për 20 dhe për 30 vjet. Nuk mund të bëhet kjo. Ashtu si kur nuk mund të themi atyre që banojnë në fshat që ne do të ribëjmë banesën, po ju do paguani një kredi, sa do e butë tjetë kredia. Dhe ana tjetër është kjo, ne mendojmë që kjo është një mundësi e madhe për t'i dhënë ekonomisë një shtytje të re. Nëse Shiaku mori një pamje tjetër edhe u bë shumë i pëlqyeshëm me ndërhyrjet që ne kemi bërë me rininën urbane, me sheshi, me sa rrugë, ridërtimi do ta bëj Shiakun një destinacion shumë më të vizituar dhe do ta bëj pjesë pa diskutim të gjithë sezonit turistik. Për një arsye shumë thjesht, sepse do të jetë një qytet komplet tjetër. Faktikisht 90% e pallateve ekzistuese do rindërtohen nga e para, që do thotë që edhe mjediset e tyre, tregtare, kafet, baret, restorantet, pikat e tjera të shërbimeve, do t'jenë një kualitet tjetër, sepse vetvetiu edhe ju
edhe pjestarët e familjeve tuaja në emigracion do të investojnë, se s'mundi qatë të investosh në ato palatet e vjetra duke hap, duke thy pengjeren, duke bodere dhe duke bëj dyqan. Nuk ke qa investon. Dhe këshu vetëve tiju, shumë turist do të preferojnë të vinë këtu për të kaluar mbas ditën, për të kaluar një darkë. Kjo mund duket tani si prallë që po tregoj unë, se unë kam këto që tregoj shumë nga ato që janë në fakt ëndra që unë i shoh me sy hapur dhe që pastaj pak nga pak realizohen dhe tjerë thonë janë prallë. Çdo ëndër që e shoh me sy hapur duhet po patë vullnetin ti shkosh nga mbrapa dhe të sarvikosh për të arritur e arrin. Sepse ndyshe nuk do ta imagjinoje dot. Kështu thoshin për Belçin, kur unë thosha Belçi do bëhet qytet turistik, jo ata që e kanë zakon thonë vetëm keq, po dhe ata që ishin pjesë bashkë me mua e kësaj përpjekje, thoshin ky tani këtu e teproi, se po ja fut kot. Sot Belçi është një qytet turistike. Fal gjithë ndryhyrjet që kemi bërë.